Faleminderit edhe mbase nuk më takon mua, por duke qenë se u bëra unë shkak që ju të vini sot këtu në një ditë pushimi, duhet ju kërkoj ndjesë për një grusht të verbrish atje tek dera, që të nëzitur nga të verbrit në Tiran, kishin marë me vete librin e shpis ton edhe e bërtisnin aty për balë. Me gjitha të me keqardhje, por pas një dyshim me vedien që edhe ata janë pjesë e familjes sonë të madhe, unë kam besim se kjo dasi e vjetër është drejt fundit saj. Po vija këtu edhe po bëja bashk mendimet për të ndarë me ju, më kujtuan fjalet e asaj politikanës britanike dhe besoj që e mbani mend të gjithë. Ish ministre e brëndshme e këti vëndi për para paka shumë një viti. Me gjetësi. Me gjetësi.